بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فلندرويم الله جل شأنه أتيب محمد سلامة يدرويم محمد عليه الصلاة والسلام فميل استي شوكوتي هذا جغتي لسلطة باصوين روغو نتيجة لنديتنا جكيمت. Vazhdojmë dhe sot me lejnë Allah të zbëgjel spjegimin e kolosve të imetit të njerëzve të mdaj, duke lutër Allah në gjellë në valet që të përfitojmë nga jetë atyre ndryqme, nga dhije atyre, nga nxarët cilat neve nga transmitojnë të njerëz të mdaj, në mjë që neve të kemë si model se si njëri ju me kërku dhije, si me qenë i devatëshëm dhe si me qenë një revolucionar spari në vetën e ti, pastaj edhe rrethin të cilin aj dhe më thonë e rrethonë. Sot do të flasim për një personalitet shumë të njohur shkurtimisht në rreth jetës së tij, e që është prej personaliteteve më të mëdha thyse në umetin islam, domethënë është prej njerëzve shumë të mëdha të umetit islam. Allahu xhallahu ala e ka bërë që të jetë personalitet pas thyse të vdekjes së sunetit dhe pas ngjalljes së bidatit dhe shirkut dhe varrezave. Ky njeri ka qenë prej njerëzve që ju ka kundërvyer këtyre gjërave dhe me jetën e ti. Bëtë fjallë për Ahmed ibn Abdul Halim, ibn Abdul Salam, ibn Abdullah, Ebul Abbas, Taqiyuddin, Shekhu l-Islam, Tejmija, Rahmetullahi Alej. Shekhu l-Islam, ibn Tejmija, Rahmetullahi Ta'ala Alej, e që për njëve, namën dështë asë njofin shumë për i muslimarve, amit i është Ahmed ibn Abdul Halim, ibn Abdul Salam, Ebul Abbas, kunja ti është Ebul Abbas, Taqiyuddin, Shekhu l-Islam ibn Tejmija. E kanë qënë Shekhu l-Islam se më të vërtet ka qenë Shekhu l-Islamit apo djetari me madhe Islamit, që më të vërtet ka jetu një kohë shumë të vështirë, ka pas trazira, ka pas luftrat ndryshme, tatarët e kanë sundu botën Islamit, dhe më thonë ka qenë halë, jeta politike shumë e vështirë, dhe më thonë kohën kër ka ardhë apo kër është linë Shekhu l-Islam Tejmija se ka rinë vitin 661 Hijri, në vitin 661 Hijri në një vend i cili quhet Harran. Harrani është thyse në Turkinë e Sodit, domethënë. Në Turkinë e Sodit dhe pastaj ka bëu hijret baba i tij në Damaskun e Sodit që ne e njohim. Shejhul Islam Tejmija qysh në vozhdinë e tij është dallu për dije, për hevz, për memorizim shumë të hatashëm dhe të fortë. Qysh domethënë në moshën 7 vjeçare e mëson Kur'anin përmendsh. Mësën prej Bukhariet, prej Muslimit, prej Tirmidhiut, librat e hadithit, mësën përmenë shumë i ri. Shumë i ri. Sa që njerë për hera familje e ti, baba e ti, e merë një rrëktim me familjen e ti, me vlaznit që i ka pas, dhe dojnë me shku me një shëtitje të saktume. Dhe i thojnë, Ahmed ibn Tejmijes, apo vjen me neve, dhe ti me qenë, mosh i ri kjo 7 vjeqar, dhe ti me qenë pjesë e kësaj shëtitje që po shkojme si familje. Ka thonë jo, thë të në shpovi. Pasi unë këthy për e asoj shëtitje si familje, tash vlazrit e ti, familja për i tregon se ne kem kalu bukur, kem lujt, kem bo këto, kem bo ato, thë të në kem kalu ha ma halo ma mirë se jo. Pse, thë të se e kem su këtë liber për menç, komplet. Pse, gjatë një periudë që kanë qenë familja e ti në shëtitje, dhe dirë se unë këthy, këj kam su libra për menç. Ka qenë dhe më thonë, njeri shumë i quditshëm. Po njëkosisht rjedh për një familjes dhe voq me shumë. Baba i ti ka qenë djetar, gjyshi i ti ka qenë djetar. Gjyshi e ti ka qenë djetar. Nana e ti ka qenë të më thonë me një rreth shumë të dijes. Ka jetu me një familje dhe voq me, ka jetu me një familje me një rreth, me një shoqëni e cila ka pas dije. Andaj edhe hulumtimet më të fundi shkencore, thonë se deri 90% njeri ju ndikohet nga ajo që e rrethon. Deri në 90% të njerit, të mendjes e ti, mentalitetit ti, personalitetit ti, ndikohet nga rrethit të cilin e rrethon, nga shoqënia në të cilin jeton, nga vendi ku ai jeton. Andaj, shikoj e Shekhu l-Islam Tejmija ka jetu me dietar, ka qenë në familje të dietarve, është mësu me jetu me libra, është mësu me i pa të mëdhaj duke lezu libra, duke lumtu, duke bo shkencë, dhe ka jetu në mesin e tyne, edhe normal që kalon gjurm, edhe ka bo që pastaj Allahu Azza wa Jalla me qenë ky prej njerëzve
prej kolosve më të mëdhaj të imetit që vështirë historia mundet me e përsërit. Zonë është njëri aqë kapacitetet lartë, ka pas logikës dhe të folurit dhe të memorizimit që vështirë është me kuptu njëri ju me mendjen e sotit. Shikoj të arsisht 1.7 vjeqar, aji nuk donë që të shkoj me familjen e ti. Për nëndaj është shumë më rëndësi vëllai i dashur musliman, shumë është më rëndësi ti ku jeton, rrethi jot ku jeton, familja jote se si jeton, fëmijët e tu se si jetojnë, shoqënia të cilën e ke si jetojnë, sepse ndikojnë në ty, në personalitetin tonë shumë ndikon. Sepse e ke pa shembull kur jeton ti me njerëz të dijes, cilës do dije qofshin ata. Ti ki vullnet pastaj me lezu para dije, ki vullnet pastaj me nejt me ata njerëz, sepse të donë një hori që ti nuk i ke. Andaj shikoje se me komporen. Jo rasisht për nga mejre Alisatu Sram ka thonë njëri është në fejnë e shoku ti, andaj shikoje se kompe nëzem për shok dhe kompe përmë për shok. Shekhu Lislam të imi e ka pas librin shok, e ka pas devoqëmerin shok, e ka pas dhe me thonë dashurim për dije, për shkencë, për fejnë Allah Gjalla wa Ala, dhe ka bosë që tjetë prej kolosve matë mëdhaj të imetit. Sët nuk është në gopë kur nga dija, është në gopë nga ushqimi, mirë po kur nuk është në gopë nga dija. Njëri ju ka mundë si më në gopë prej ushqimit, hanë dhe dikur, ma nuk mund, sepse i vjen derin fëtë. Nga dija thëtë nuk është në gopë kur, Shekhu l-Islam të imije. Bërmi 200 djetarë kam su për i tyne. Si fmi i vogël, kur ka shku në për djetarët e Damaskut, ka pas në rrugë gjithmonë një jahudi i cili gjithmonë e ka ngacmu me pytje. I ka fut dyshime në fejnë e Zotit Gjelle wa Ala. Këtë fmi ka fillu dhe më thonë me i fut dyshime, ka fillu dhe më thonë me e pytë. Mirë po s'ka mujtë kur me mujtë Shekhu l-Islam të imije dhe shbatë shkak Shekhu l-Islam i qaj me pranu Islamin. Si fmi bëhet shkak që jahudiu me pranu fejnë Allah të zogjel, aqë fort ka qenë dhe më thonë, i kapun pas dinit Allah dhe argumentu stej për i madhë, sa që e shofëm edhe në vazhdim se qëfar argumente ka pas kë njeri dhe se si ka mujtë njerëzit e batilit. Shekhu l-Islam të imije në moshën 20 vjeqare fillon me dhonë fetva. Në moshën 20 vjeqare e nxen karriken e babës e ti ku ka dhonë ders dhe fillon me dhonë ders dhe fillon me dhonë ders dhe me qenë për njerëzve që vështirë, dhe më thonë si që thashe dhe më herët, që përsëritën në historinë islame. Në kohën e ti ka fillu fitnja e madhe mes muslimanve dhe tatarve. Tatart e sundojnë botën islame, e shembin khilafetin që kanë qenë në Bagdad, dhe e marin që më thonë edhe Shamin edhe Egjiptin, dhe ka pas, më thonë, gjakderdhjet madhe, ka pas fitnë e sprovat në daj muslimanve, mirë po, dhe më thonë Shekhu l-Islam të imije, dhe gjithashtu, në kohën e ti, i ndalë në pah ehlul bidatit, njërës të erisive, fejnë Allahot, sufit ndryshëm, shijat ndryshëm, dhe më thonë, lëj grupacioni, që Shekhu l-Islam të imin e kam bëtë që kë njëri mu marë pastaj me ta, me mbrojt fejnë Allahot asë zëvajgjel. Sa që një prej talebeve ti, një prej nxansave ti e pytët, o Shekhu, pse të ti si e marë shumë me fikë, si e marë shumë, dhe më thonë, me jurisprudencën islam, me shkru për fikë, për namazin, për zeqatin, po gjithmoni i ke dhonë në shumë rëndësi akides, besimit, ka thonë, sepse atë shumë është përhap e kota, atë shumë është përhap, dhe më thonë, e kota në besim, sa që dojnë me rënu fejnë Allah Gjelle Vajle, dojnë me i largu njerëzin nga besimi i drejt, për kështë kak është marë me grupacionet e devijume, sa që në qëfse ka fillu me spjegu të fësirë Shekhu l-Islam të imije, to e transmitojnë zansat e ti. Thot, ta ka marë menja që kjo nuk din tjetër veç të fësirë din. Nuk din tjetër veç është i fokusum në të fësirë. Dhe nuk ka mundësi që dikusht i delë për balë në lëndën e të fësirit. Në qëfë se ka fillu, thot, me spjegu fiqë, ta ka marë menja që nuk ka fiqimat madhë së kjo. Në qëfë se ka spjegu hadith, s'ka pas mundësi dhe që me i dalë dikosh në hadith para ti. Në qëfë se ka fillu me spiku gjuhë arabe, thëtë të ka marrë menje që s'ka njeri matë madhë në gjuhën arabe se kë. Sa që njerë për herave takot me Ebu Hayyan el-Andalusi. Ebu Hayyan el-Andalusi ka qenë prej djetarën matë mdhaj gjuhës arabe. Matë mdhaj të gjuhës arabe Ebu Hayyan el-Andalusi këtë takot në Egjipt me ta.
Dhe Sheikhul Islam Ibn Taymija bën debat me ta në aspektin gjusor. Sa që kjo Ebu Hajan al-Andalus i thot që kjo është për imamave gjusë arabe, për Sheikhul Islamin. Dhe njerë për herave kapën bërë një meselet gjuhës, Ebu Hajan al-Andalus i thot, po si bëvejhi ka thonë kështu, si bëvejhi njëhet si kur baba i arabishtës. Si bëvejhi ka qenë ju arab, mirë po, regullat e gjusë arabe, thuj se aj i ka shkru dhe sot miren me regullat gjusë arabet si boj. Ndërsa Shekhul Islam të mi e thot, po mirë, thot, unë i kom kontrolu, thot, shumë prej librave tyne, i kom lezu, thot, edhe ti edhe tua, thot, mbi 80 gabime gjusore, thot, i kom gjithë, thot. Thot, si boj, së është argument, bim argument nësë prej Kur'anit, prej Sunet, prej Hadithit. Njeri, thot, së është argument. Mëra, aqë ka qeni fort, së që jasë në gjuhë arabe, s'ka mujt askush me jo afru afer ti. Dhe, ka qenë, në kohën e ti, edhe armisë e ti ma të mdhaj, kanë shku dhe kanë su me dhebin e tyne. Armisë e ti ma të mdhaj, kanë shku dhe kanë mësu me dhebin e tyne. Gjëmë se ka qenë, dhe më thonë për i hanefive, ka shku e ka vetë për hanefive, se ka ditë ma mirë me dhebin se saj. Ose Maliki, ose Shafi, ose Hanbeli, ose në qëfë se ka qenë për i grupacioneve të devijume në besim. Gjëmë se ka qenë filozofë, kur ka hin polemik me Shekhul Islam të imin, është habit. Ka thonë, ka lëzëm halon ma shumë për filozofi, se të pëtishëm amir sonë. Më thonë, ka qenë ma filozof, se sa vetë filozoft. Ka shkun të është në një sufi me debatu me ta, ose në një grupacionë në Kelami, ose në një shia, asë ma mirë i ka ditë, a kitën e ty në Shekhul Islam të imin, sa vetë ata. Se sa vetë ata e ka ditë besimin e ty në të kotë. Sa që ka librat shumë të vlazën dërshëm, Libra për grupacionet e të vjume, sikur Shekhul Islam të imije, thuj se nuk gjonë. Ka libra kundrej krishterve, ka libra kundrej grupacioneve ithna ashrije të drveshve, ka libra kundrej, dhe më thonë, sufive, kundrej filozofve, kundrej kelamive, shumë e shumë grupacionet cilat ka njën shfaq në kohën e ti, nuk kanë guru që këtë shkruj libra për ta, dhe ta mbroj fejnë Allahot Azogel. Këta ka pas qëllim, me mbrojt fejnë e Zotit, dhe jo me nën shmu tjertë. Jo mi në shmu tjertë, për ka posë si qëllim me mbrojt dinin Allahot Azzawajal dhe e ka mbrojt ashtu si shduhet. Sa që, njerë për herave, e shen një krishteri cili e ka fy për nga merin a.s. E ka fy për nga merin sallallahu alaihi wasallam dhe e qet një liber komplet e qet vetëm për ata njerës të cilët miren me fyrin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, es-sarimul maslul fi shatimir rasul sallallahu alaihi wasalam, libra ka titulli. Do thon, libra ka qenë për këtë fyrje që ka bën një njeri dhe i shpjegon rregullat e atyre të cilët e fyjnë pejgamberin alayhi salatu wasalam. Një pyetje, ai të jap një libër. Një shok i tij thot, kur e kem vetë Shekhul Islam Taymijën për një mesele, thot i kem përfituar 10 mesele tjera. Vjen dhe e shkruan akiden e luasitije, akidja luasitije që është mesin tonë dhe është një libra më të përhapur të akides. Edhe besoj që gjithë se cili prej neve ka në shtëpin e ti, Shekhul Islam Taymija ka shkru akiden luasitije. Vjen njëri prej Irakut, prej një vend e quhet luasita, dhe e pyt për qështjen e akides e ahlusunetit, dhe e shkruan akiden luasitije prej i kindis dherën në akshëm. Prej namazit i kindis dherën në akshëm e shkruan akiden luasitije. Sa spjegimi është bon këtë liber, sa djetari e ka marrë magistraturën, doktoraturën këtë liber, dhe sa mbrojtje temave është bon këtë liber, prej i kindis deri në akshëm. Ju narë njërzit prej Tedmur është një vend në Siri, e kanë vetë për akiden e helusinetit, e ka shkru akidja Tedmurije, dhe jo ka dhonë. Vim prej Hamas, një vend gjithashtu në Siri, e kanë vetë për besimin e helusinetit dhe gjematit, e ka shkru akidja Hamawije. Më thonë, në shkrim ka qenë njëri që di, që që ka dhonë Allahu Gjellu Ale Bereqet, dhe sa shkrimet i ka bo kë njëri, që ditësh, kër e fusin në burg në Egypt, vetëm sa ka qenë gjatë periudës së burgut, i ka shkru thuj se 90 libra. As nuk ka pas liber, as nuk ka pas referenca që më ju këthy librave tjerë, krejt nga koka e ti i ka shkru. Dhe i ka shkru me referenca, filon meselja gjindën, filon librën, filon alimi e ka thonë, filon hadithi gjendë kështu, orë sa i është daif e kështu më radhë, dhe kur ju në këthy njerëzit pastaj i kanë kontrolu librat që i ka shkru në burg,
nuk i kanë gjetë jashtë për atyre që i ka cek asë gjahis. Në burg duke qenë, s'ka pos fa referencët tjetër, heq. Shekhul Islam të imije. Sa që, mbi 21 herë futët në burg. Gjatë periudës, gjatë jetës e ti, mbi 20 herë futët në burg. Vetëm për fene Allah Gjelle wa Ala. Vetëm për me mbroj dinin e Zotit Subhanahu wa Ta'ala, sepse ka pas probleme me grupacionet devijume në besim, e kanë akuzu Shekhul Islam të imijen si bidatëzi, e kanë bot të këfir, e kanë qitë kufor, i kanë thonë brejtit mëte se kjo është i devijume kështu më radhë, mbi 20 herë është fut në burg për fene Allah të Zëvajgjel. Sa që kur futët me një burg për i burgjeve të Shamit të Damaskut, në Damask me një kala ka qenë burg, dhe shkon njani me vizitu, Shekhul Islam të imi e këndon një ajet të Kur'anit, ku thot, o duri be bejnehum bisurin, lehu bab, batinuhu fihi rrahme, o dhahiruhu min kibel e hila adhab. Allah Zogjel këtë ajet e spjegon kur dalë me ditën e gjykimit, se si kanë me shenë njerëzit, kur njerëzit dhe më thonë, munafikave ju shuhët drita që e kanë dhe kërkojnë për e besimtarve më jam driqu rrugën. O duri be bejnehum bisur, pastaj, besimtarët ju thonë, kthehu një mbrapa lyp në atë dritën e imanit, kur kthehen mbrapa, mes tyne dhe besimtarve është një muri, pastaj nuk mund me kalu kanë e besimtarve. Shekhul Islam të imije e cilëson vetën e ti thët, o duri be bejnë e hum bisurin lehu beb, dhe njërës vëtë kohëtës është një muri, jëmë burgune. Batinu hu fihi rrahme, brendësia e ti o rrahmet, sepse kjo është vetë mbrana, o dhahiru hu min kibel e hile adheb, nërsa këtatë kohëtës janë jashtë, që do të denohen për këto punë që i kanë bërë. Dhe kur është pyet, ka thonë Shekhul Islam të mija, ma dhe jasnaune a'da i bi, thët qka kanë me bo, thët armisht e mi me mua, thët gjennet i fisadri, thët gjennet i im është në mranan gjokë sin tim, së në mamari. Pasaj thët, hapsi khalua, thët burgimi im është shumë i mirë, po shkak se më kanë lanë të vetëmu me Allahun Azogjel. Këto thët e këmë lypë, me qeni vetëmuar në ibadet me Allahun e lartësuar. Ka boj ibadet natën, ka lexu Kur'an natën, e ka përkujtu Allahun e lartësuar, ka shkru libra. Thot kjo është knatësi për mua. Thot katli shahade, në gjëfëson bytin, thot unë jam shahed në rrugën e Allahut Azogjel. Në gjëfëson bytin në burg, unë shkoj shahed bëjnë në lasë, sepse në rrugën e ti jam hymë burg. Thot i khraji min beledi, si jaha në qësëm nëzirin për i venit tem, thot atër jam loj turisti që une bojda vetë në rrugën e Allah, subhanahu wa ta'ala. Thot, lau me liëtu lehum hadhihi el kal'a, dheheben ma gjëzzejtu lehum ma qëddemu li min el khajr, thot, wallahi, thot ata që më kanë shtim burg, thot, si kur këtë kala, thot, mi avmush krejt me ari, thot, edhe mi avdhon si shpërblim, s'kisha mujt mi shpërblim ma mirë se që më kanë shti në burg sa hajrin e këm po, thëtun. I ka nëse si i ka shiku meselet. Nuk i ka shiku meselet që me të fut në burg, me të bo zëllum, me të bo padrejtësi, dhe ti pastaj me e hup imanin, me të dubsu imanin Allah në Zogjel, dhe me të ra, me ranë depresion nga këto sprova. Për këndë razi ka thonë, mi u dhonë ari une, sa kjo kala nuk mi me shpërbly për të mirat, që mi kanë bo me futjen ti me në burg. Se, pa ka herë matë midhë se sa ti, gjdo të shëndrim që e ki në atë vend, është i badet. Gjdo minut që ti e ke në atë vend, është i badet. Këto e ka lypë Shekhul Islam të imije. Këto e ka lypë. Ka po i badet në burg, e ka prit që e hidlokën, ka po davet sa që ata njerës të cilët kanë qenë me tonë burg, i ka po krejt kërkus dijes dhe jënë prit djetarve, dë burgosënit, ka po sa ty nëj haram gji, nëj njëri që ka vje, nëj njëri që ka vra, edhe kanë qenë me Shekhul Islam të imije, ju ka moj derë se gjithë dit, dhe ata janë bo kërkus dhije, sa që kur është dalë për i burgut, kanë bo dhe o Allah këtheja dhe njënë bërë Shekhul Islam të imije. Të mësojnë api ti. Dhe i ka bo talebe kërkus dhije, se edhe ata që të burgosërit që kanë qenë në burg me ta. Dhe më thonë, aq ka qenë njëri, i dëvaqëm sa që si imam në uviju, nuk ka pas ko me u martu. S'ka pas ko, Shekhul Islam të imije nuk ka qenë asë njëri martu. Nuk ka pas ko me umartu për shkak të shkrimeve që i ka pas, për shkak të librave që i ka shkru, për shkak të ibadetit që i ka bo, për shkak të persekutimit që i ka bo dhe i ka fut në burg mbi 20 herë, nuk ka mëndu për këtë punë, sepse çështja ka qenë shumë më serioze, daveti në rrugën e Allahut Azza wa Jall, ka qenë shumë më serioz. Mirë po, shumë interesant një çështje. Nuk ka pas në gjoksin e ti
hased, zili, ndaj aty në cilët e kanë fut në burg. U shku njëri prej njerëzve dhe po e vizitan në burg dhe për i kërkan falje. Për i kërkan falje, Shekull Islam të i mijës, pasaj po vjen edhe prisi, për nëzer jasht, dhe po afron nga të vetit, për thot, o Shekh, thot filan Shekhi, ka dhon fetva, shikaj fetva me emën, ka dhon fetva me të mytë, filan Shekhi ka dhon fetva me të fut në burg, filan Shekhi të ka bot të këfir, filan Shekhi të ka thon bidatëgji, e kështu krejt me emën o pja të regon, thot vetëm një fjale jot, ja unë i mbledh këta krejt i vras. Krejt ka thon ku mi ekzekutu, vetëm ti një fjale, thot e jotja, mi afton thot që jone me kry urdrin prisja se i kohë. Jo, jo, thot. Thot unë e krejt, thot sa i përket me e krejt, thot i kum falë. Krejt, thot i kum falë. Gjitha ta njerës të cilët më kanë hynë hak, pave dije, dhe ju në mundu që, kanë mendu që ju në jam në dalelet, jam në humbje, dhe këtë punë e kanë bo për hirtë Allah që me mbrojt fejnë e Zotit, ka thon i kum falë. Ndërsa ata të cilët e kanë ditë që jam në hak, dhe më kanë hynë, dhe më thonë në hak, thot aty në kom javlon mes meje dhe Allah të zogjel. Po gjithashtu edhe prisave të cilët më kanë fut në burg, thot javë kom ba halal, sepse ata këtë punë e kanë ba me nëzitje prej ulemave që i kanë pas rrethit, dhe ata janë njerëz i njëranë zdin për fejnë e Zotit, thot javë kom ba halal. A di shka të thot kjo punë o vlojdosh? Me të fut 20 herë në burg, me muje, me vite, edhe në fund ti mi thonë po të bëj halal, edhe mi thonë, Alimi ka thonë, veç ti një po, unë e këta për jo ekzekutoj, ka thonë, jo, se vëllahi nuk gjanë ulema matë mirë sa ta, me bo këta me i hek, kush i mëson muslimant, kush i odhëzën muslimant, me bo ti këta me i hek, ka thonë, s'ki matë mirë sa ta, kundështartë matë mdhaj, sa që kur e ndëzhojnë kundështartë e ti këtë lafë, thonë, vëllahi, ajo është njeri, që dhe qëmë, thotë, në ka ardhë mundësia kundër i ti, thot edhe e këna bo ekzekutimin. Ju ka ardhë mundësia kundër i neve, ka thonë i e kënë falë. Shikoni dhe më thonë se lefi që fa njerëz janë. Ky du të me qënë ti edhe unë edhe i tjetëri. Jo vetu me emën me qenë se lefi, jo vetu me emën me qenë, dhe më thonë, me pomjet jashme me qenë njëri, dhe vëtë shumë edhe me qenë ndjekësi filanit edhe alanit. Ndërsa kur delsh në praktik, është marrë me i thonë vetë të njëm ehlesun në val gjema, është marrë me thonë e pasoj filon djetarin, është marrë me thonë une e pasoj Shekull Islam të imien. Jo, vëllahi, kënë praktik ka pas Islam, armisht e ti kanë shkru mirë për ta edhe kanë lavdru. Armisht e ti, që matë deri djetë, më thonë, kanë dhonë urdër për vrasin e ti. Sa që thuhet për ta që ai njeri që ka dhonë urdër për vrasin e ti, ka qenë mëfti. Ja se i kohë, ka vdek, u shku të fmit e ti dhe ju ka thonë, prej nestrit, unë e marë për siper, ushqimin e juve dhe halin e juve dhe dertin e juve. Unë e marë për siper, dertin e juve, dhe më thëmë se, ju ka vdek, baba kanë me jetim, unë e marë për siper në bikqyrën e jetimave. Të armi këtë matë madhë ti, dërsa sëtë është e kondër ta. Sëtë, neve, qyrëmi me hangër njëri tjetërin. S'kem farë dalime ndështë në mëz veti, ose shumë pak dalime. Mirë po me mujtë, e hajmë një një tjetërin. Edhe e dim që ti e në hak, unë jëmë hak, ose e din që unë jëmë në hak, mirë po dënë me të hangër. Lere mo me armisht e tjerë, ose lere mo me atatë cilë ti ki armisht e vërtit. Pse? Sepse materialja sa të është bërë shumë më e madhe se sa ajo që është në zemër. Nuk o të shikua shumë pak njerëzion duke e shikua akhiretin, duke o pregadit për akhiretin. Duke e ditë që kam e hyrë në varë dhe kam u pyetë para Allahu Xhelle wa Ala për gjitha punë që i ka bo. Shekull Islam të i mije, me pas dasht me arrit pozitë në poshtetë, kish mbrit ku me ditë ku. Mi pëndasht asët si shpërmend, si Shekull Islam të i mije. Si shpërmend është asët. Në kohën e ti, ndasht asë ka qenë shumë i njoftën, mi në pasot bota Islame i din librat e ti. Bota Islame i din librat e ti. Sa që edhe orientalistat matë mdhaj botëror, thojnë për Shekull Islam të imi e ka qenë për i djetarën më të mdhaj të imetit Islam. Edhe Einsteini folë për Shekull Islam të imi e. Më zonë sa që disa britanezë orientalista kur folin për Shekull Islam të imi e, thojnë kë njeri aq ka pos dije sa që është në atë deregjën evropian që i kanë Aristotelin edhe atë tjetër një arroa emnin
do më thonë të greqisë këtë njeri që i kam pas djetarë, thot, në këtë deregje, thot, është e muslimant këtë njeri. Thot, mirë po, dalimi me styne dhe neve është që Shekhu Lislam të imi e thot fjallë të ti në për Egjipt, thot i gjanë shkrujnë për mure edhe të ibn Qayyim el-Jauzit. Ndërsa fjallë të djetarëve të unë, thot, shpërmenet kur, heç kërkon. Kjo është të dalimi që ata e njallin djetarin e tyne edhe e mojnë lartë. Thot, në për gjdo muri, thot, kur kom shku në për Egjipt, kom gjetë fjallë të Shekhu Lislam të imi e së shkru me në muri, të ibn Qayyim el-Jauzit shkru me në muri, pse kanë qenë prej djetarën në lajtë të imetit. Shkone të më thonë, orientalisti, se si adim vlerën një djetarit tanë. Se si adim vlerën një alimit, andaj, çdo kush që fol kundër Shekhut Islam Timijës di që ajo është njëri ignorant, jahil, s'din kur gjë për fenë e Zotit. O jahil, ignorant me tot me plot kuptimin e fjalës. Ose ka hak të zili, sepse është një grupacion i devijuar dhe Shekhut Islam ja ka rënuar akiden e tij. Ja ka rënuar me argumente, s'thash edhe më herët. Kur i ardhmë polemizuar me Shekhut Islam Timijën, armiqtë e tij të besimit që kanë qenë të devijuar, ju në argumentuar me ajete dhe me hadithe. Shekhu l-Islami jo u argumentu kundre i tyre me të njëjtat ajete dhe me të njëjtat hadithe. Me të njëjtat ajete dhe me të njëjtat hadithe është argumentu kundre i ti. Aqë, do më thonë, ka pas hujgje, argument fort në fejnë Allah të zogjel, sa që edhe me dhejbet jo ka dit krejt atyne që ju nërdhë me e kundështu ato. Me dhejbet jo ka dit. Në aspektin e ibadetit, gjithashtu ka qenë njeri që ka qenë, dhe më thonë, shumë i devotshëm, shumë i badexhimadh, sa që kur është lidhë në namazin e ti, është dridhë trupi i ti, sepse e ka ditë para kujtë po del. Ibn Qayyimi transmiton për to që, kur e ka falë thëtë namazin e sabahut, ka qëndru duke ba dhekër në njëtin vend deri në namazin e drekës. Ka qëndru duke ba ibadet, duke ba dhekër, Allahun e lartësuar deri në namazin e drekës. Kërë ka vetë, pse gjithë kjo dhikër, pse gjithë kjo? Hëmë bëgjithat punë, jem duhe ba, dhe sa armikun e kem, kjo është ushqimi unë. Dhe kjo është ushqimi i besimtarit, ushqimi i muslimanit, ushqimi i dietarit, ushqimi ati i cili e bën dert fena Allah të zogjel. Oshë dhikri, lidhja ti e fort me Allah. Dhikri, namazi, leximi i Kur'anit, leximi i librave, pregaditja, profesionale që duhet me bo besimtari. Polemizimi që e bën me njerëzit, me argumente, jo për shkak të zilis që ki nda i tyre, ose për shkak të mlefit, po për shkak të me mbrojt sunetin dhe me mbrojt fejnë Allah subhanu wa ta'ala. Andaj ja ka rrit që ta mbrojt dinin e Allah në mënyrën më të mirë të mundur. Ja ka rrit që ta mbrojt, dhe më thonë, dinin e Allah në mënyrën më të mirë të mundur. Ka libra shumë, Shekhu l-Islam Timije, nuk më nëshme i numru se sa libra ti ka shkru kë njeri, kur nalesh me logiku, jetën e ti dhe hjekat që i ka pas në përbugje edhe me ndonë që kur ka pas kohë këmi shkru këtë libra, kur ka pas qëfar kohë ka pas kënjere mi shkru gjithë të libra, vetëm fetava e ti, fetvat që i ka dhonë edhe që janë sot mesin e bëslimanve i ka 37 vëllime, 37 vëllime me ka 400 faqe, 350 faqe e kështu më ratë, vetëm fetavat, fetvat e ti që i ka dhonë gjatë jetës e ti që i kanë mujt me i shkru talebet në zonset e ti. Ato që s'kanë mujtë me shkru, janë shumë. E lemër për libra tjerë, që ju ka ba, në më thonë, kundështim filozofëve në libra ndryshme. Në akide, grupeve devijume, shumë libra të akides. Në hadith, në usul, usul fiqh. Në thonë, ka libra që, më të vërtet, është besimtari nuk e din vlerën e ti për deri sa nuk e lezon librat e ti. Nuk e din vlerën e ti për deri sa nuk e lezon librat e ti. Njerë për hera vjen një jahudi në mezhdisin e ti dhe e pytë për çështjet kaderit. Don me e fut dyshimet e nxënësat e ti për çështjen e kaderit dhe e pytë në formë të vjershës. Një prej nxënësave ti thot, e ka marrë një letër dhe po shkruan Shejhul Islami, thot edhe po mendojmë që po e shkruan përgjigjen për ajep. Thot i ka shkruan 184 vargje përgjigje me të njëjtën rim që ai e ka bë pyetjen. 184 vargje përgjigje për kaderin me të njëjtën rim që ai ka bë pyetjen. Sheikh Abdulrahman al-Sa'di rahmetullah alay e ka shpjeguar pastaj këtë libër, që pastaj është botuar si libër vargje të Sheikhut Islam Timijës, dhe ka shpjeguar domethënë çështjen e kaderit në këto mesela që e ka mbrojtur me të vërtet Sheikhu Islami rahmetullah alay, e ka mbrojtur dinin e Allahut azza wa jalla, e ka mbrojtur akiden e Ahlusunetit, saqë ka fundi jetës së tij e fusin prapë në burg dhe
nuk i lanë mo pastaj as libra, as nuk i lanë laps me veti, kjo ka qenë momentet shumë të vështira ti, sepse ai nuk ka pas mundësi që tjetoj pa libra, dhe nuk ka pas mundësi që tjetoj pa shkrime. Mi po njëkosisht ka qenë prej njerëzve, prej luftarëve, matë më dhajtë kohës të ti, shumë interesant. Ka qenë kalorës ditën, agjerus, ka qenë njeri që ka folë shumë namaznate. Sa që një për herave, kur kanë luftu kundrej tatarve, Shekhu Lislam Tejmija merë pjesë në luft me kundështarët e ti, me njerëz që ndoshta dej ka pas armiq, bjerë po kur ka qenë pozita me mbrojt fejnë Allahot, i kalon me një anë këtë qështje, dhe ka shku ka mbrojt dinin e Allahot, i thot një prej komandantëve të ushtrisë, cili është veni më i rrezikshëm që mundet me qenë dhe njeri mundet me uvranto. Thot o Shekh, ti e thot umeti ka nevojë për ty, ka nevojë për dijen tënde, ka nevojë për ilmin tënd, lethët këtë meselë, thot rriç atje ka funi dikon, ntar dravalla lufton më stort. Jo, thot kallëzom atë cila është veni më i rrezikshëm që njeriu vështirë mundet të më shpëtu. Thot çoraj ven atje. Afër kodrës, prej aty të zbritin armiqt. Kanë ardhë tatart me ushtrinë e tij, thot kanë zbrit asaj kodre krejt ushtria që kanë qenë muslimanë vjen të rrjek përveç Shekhul Islam Tejmijës. Thot s'kem pa asgjë tjetër veç plohën, thot edhe ngritjen e shpatave, thot edhe Allahu Azza wa Jalla ka shpëtu këtë njeri. Thot pastaj kur e ka përkujtu gjatë jetës së tij këtë ngjarje, ka qajt, ka thonë, e, subhanallah, sikur të kesh hajrë në mua, Allah i ma kesh marrë shpirtin si të dëshmorë në atë vend, si shahid në atë vend. Kështu e ka përjetu jetën e tij. Në fund kur e futin në burg dhe pastaj vdes Shekhul Islam Tejmije, kur e fusin momentet jetën në fundin e jetës tim në burg, si që thashe më herët, ja marin librat, ja marin krejt, lapsa dhe nuk i lën asgjë, fillon me bahat me Kur'anin. Me bahat me Kur'anin familart, arrin me bahat me 82 herë. Gjatë asaj kohë sa ka qëndru në burg, e bën Kur'anin hat me 82 herë, dhe në 83 herë nuk arrin me bahat me, sepse i vjen e gjeli dhe Allahu Gjelle wa Ala ja merë shpirtin vitin 728 hijri, në vetin 728 hijri në moshën 67 vjeqare. Kur kanë marrë vesh për vdekin e Shekhul Islam Tejmijit, Ibn Tejmijës, ju në ngrit në kam krejt Damasku. Nuk ka pas të fmi, e nuk ka pas bura, e gra, që nuk kanë dalë me afal gjenazën Shekhul Islam Tejmijës, edhe alim, ulema, kundështar ti, dashamir ti, që s'ju ndalë me afal gjenazën Shekhul Islam Tejmijës, atë që ka pas edhe pi princave, ndërsa prej pushtetarve, thët ju në mshef, thot ju në fut në për skutat ndryshme për i frikës që mos po qohet populli kundër i tynë kër e kam po gjithat milet që ju ndalë me a falë gjenazën dhe ju ka falë gjenazëja mbi 4 herë se s'ka pas mundësi që ti falët me një herë gjenazë e Shekhul Islam Tejmijës e Allahu Gjelle wa Ala e kalon trashigimi që ai ti jetë trashigimi e ehlusunetit dere në ditën e gjykimit edhe pse ka jetu para 755 viteve. Ka jetu para 755 viteve, mirë po nesët, dhe më thonë, emsojna historinë e ti dhe përfitojmë nga jeta e ti, nuk kalon trashëgimi dinar dhe dirhem, e asë fëmi që pastaj me përkujtu ata, po kalon dije, ilm, kalon fe, kalon sunet për nga merit a.s. kalon mbrojtje të fe, sa Allah Gjelle wa Ala, që neve sët, dhe më thonë, me plot kuptimin e fjales, i shërbehemi me librat e ti, shërbehemi me fetvat e ti, dhe shërbehemi, dhe më thonë, me ato që ai ju ka bëhë red dhe ju ka këthy kundështarve të ti më të mdhaj, me polemikat e ti që i ka bëhë me argumentin nga Kurani dhe Suneti. Kjo është shkurtimisht të sëria Shekhul Islam Tejmijës, sepse po të zërohemi shumë në jetën e ti, ka një shumë libra për ta dhe që është nëmbrojt temat masterit doktoraturës për jetën e ti, mirë po shkurtimisht me cek jetën e ti njeriu të madh duke lutë Allahun Xhalla wa Ala që na bashkojmë me këtë njeri në xhenetet e ti, na bëj të mundur që neve të përfitojmë nga jeta e ti, nga librat e ti që i ka shkru, e që janë tepër në numër të mëdhaja, që vetëm me fillu numrimin e tyre, na merë një kohë shumë të gjatë, e lusmi Allahun Xhalla wa Ala që të na falë neve dhe juve, wa sallallahu ala nabijena Muhammed, wa akhiru da'wana, en elhamdulillahi, rabbil alemin.